Mirë mëngjesit të gjithëve, shpresoj të jeni mirë. Unë jam vetëm me Ridin, është shumë e çuditshme që jemi vetëm ne të dy pa fëmijët. Më duket është hera parë që kur ka lindur Alba. Por pa meraksës, po dalim për qef, ha? Jo, fëmijët janë në shtëpi, po i mban mami im. Dhe ne tani jemi duke shkuar në spital, sepse do bëjmë vaksinën. Po na e detyrojnë, jo drejt për drejt, por po na detyrojnë. Nuk po e bëjmë 100% me dëshirën tonë. Po, por s'ke çfarë ton, s'mund të rishim mbyllur në shtëpi, kur s'mund tulesh në asnjë vend, kanë thënë që nuk është vetëm te kjo, nuk është vetëm te lokalet. Por nuk është vetëm te lokalet, është shumë gjëra që do ju shpjegoj kur të shkojmë në shtëpi, sepse tani jemi drejt spitalit dhe duhet vendos maskën. Po presim që të vinë të na bëjnë vaksinat të dyve. Vous aurez peut-être un petit peu mal au bras demain. Voilà. Sa dolëm nga spitali, pritëm 15 minuta tek salla, po, dhe dolëm. Si ndihesh? Njësoj, nga e që... është doza parë. Po, po dhe nuk ndjet. Është doza parë. Ajo edhe infermiera tha, që është më lehtë. Edhe... Kur e kemi në 12 nëntor? Në 12 nëntor kemi dozën e dytë, edhe pas e kaq. Për momentin, ndoshta më vonë se dia do ketë doza të treta ku ti un, po di tani janë dy doza, ne bëm atë të Pfizerit. Edhe tha ajo infermierja aty që nëse do dhe po doli si rregull, dozën e tretë nuk e bën, gjithsesi atë dokumentin e keq që e ke bër vaksinin me dy doza. E treta është me dëshirë. Për momentin, se dim më vonë, po për momentin flasim. Tani jemi në shtëpi, kur erdhëm bëra drekën edhe hëngrën bukë, tani Riti po vendos Adril në gjumë, unë jam këtu me Albën që është në tokë. Alba tani nuk është në gjumë, sepse para se të bërim vaksinën, kishim takim me rreth orës 11:30 dhe i thash mami të vinte në orën 11 që të mbante fëmijët gjatë kohës që ne niseshim për t'iku në spital, sepse isha e sigur që nuk do të gjenim vend parkimi. Gjë që ndodhi. U mundova ta vendosja Albën në gjumë rreth orës 9:30 që të flinte pak para se ne të niseshim, por Alba nuk kishte gjumë dhe pse unë u përpoqa shumë ta vendosja në gjumë, thjesht nuk donte të flinte. Kështu që kur erdhi mami në orën 11, Alba ishte shumë për gjumësh edhe mami e vuri në gjumë, por më tha që e kishte shumë të vështirë sepse Alba nuk gënjehej me asnjë gjë edhe e ka i natë kur e tund kështu në krah në këtë pozicion. Kështu që e mbështeti te supi edhe e tunte ashtu derisa e zuri pak gjumi dhe fjeti një gjysore. Kur erdhëm ne në shtëpi, Alba vazhdonte të flinte gjumë. Kështu që u zgjon në 12. Ora tani është 1 dhe nuk ka gjumë. Nga ajo që fjeti pak vonë edhe s'ka shumë që u zgjuar. Kështu që po rrim edhe pak para se ta vë në gjumë. Ty e tregoj, e bëra vaksinën. E bëra dhe unë dozën e parë të vaksinës. Sinqerisht, nuk është se jam e lumtur për këtë gjë. Kush më ndjek, sidomos në Instagram, e din që unë do të prisja sa më vonë për të bërë vaksinën, prandaj nuk e bëra direkt sa më çuan email, SMS, letër në shtëpi, që në qershor, më duket. Më çonin gjithmonë, si me email, si me letër në shtëpi, si me SMS të numrin telefonin që bëj vaksinën. Unë thjesht në fillim nuk doja, me qenë se gjithsesi unë nuk është se mblidhem me shumë njerëz. Neve që kur ka filluar Covidi jemi ruajtur shumë, kështu që këto gati 2 vjet as unë as Ridi nuk kemi patur Covid. Dhe kur dim në vende publike bënim dorë me alkool, maska, nuk afroheshim shumë me njerëzit. Edhe kur pati periudha që plasi fort, unë për disa muaj nuk pash familjen time, edhe shoqërin, plus që ku lindi Alba, mami Albën për herë të parë
kur e ka parë Alba ka qenë gati 2 javshe. Kështu që nuk e pa direkt sa lindi. Sa vëllezërit e mi e kanë parë akoma më vonë Albën. Më duket Alba ishte gati po shkonte 3 muaj ishte gati. Por e kam fjalën që kemi bërë shumë kujdes. Plus që Adrili tani do filloj kopshtin. E kam regjistruar te shkolla ku kam qenë vet. Kam bërë 8 vjeçaren edhe drejtoresha akoma më mbante mend. Ose më sakt, nuk më njohin fillim, sepse normale, isha shumë e vogël, tani kam ndryshuar, plus që isha edhe me mask. Po kur i thash emrin, më mbajti mend direkt dhe më tha, ua, po, ti ke qenë me flokët shumë kacurela, se po, i kam akoma, në fakt, flokët shumë kacurela. Dhe më tha, ke qenë vesh shumë e mirë, akoma jam. Nejse, që po thoja, kalon nga një mabet në tjetrin. Por në duhet them që e regjistrova Adrieli në kopsht edhe e fillon në 29 nëntor. Por do shkoj një dy javë para, disa ditë kshu, tek tuk, të rinë nga një orë në klasë, në mëngjes, që të mësohet pak me ambientin, me mësuesen, me fëmijët, me klasën, me çdo gjë që ditën që do shkoj ta çoj në 29 nëntor, mos i bjeri këshu bum, ta lë aty në klasë e tiki edhe ai mos njoj do trambet e do qaj. Kështu që do e marri pa nga pak, plus që pasë kur ta filloj, mësuesja më tha që muajt e parë do ri vetëm nga ora 8:30 deri në orën 12:00. 4 orë në mëngjes, sa të mësohet. Pasa kur ta shohin që është përshtatur, atëherë do ri nga ora 8:30, 9 pançerek, deri në orën 3:00 çerek, gjithë ditën. Por ke bëhet fjalë për më vonë. Dhe me qënë se Adrili do filloj kopshin, është edhe një nga arsyet që u vaksinuam, sepse Adrili tani do jetë në një ambient që do jetë përdit me njerëz të tjerë, që nuk jemi ne, me fëmijë të tjerë, dhe nga jetë që do jetë edhe me të tjerë, çdo ditë, nuk është se është një herë në kaq kohë, duhet ta bëjmë vaksinën. Plus që tani po të detyrojnë ta bësh vaksinën, nuk ka më o do apo s'do, po të detyrojnë jo drejt për drejt, po e bëjnë. Ju e keni bërë vaksinën apo akoma jo? Nëse flasim për diçka më të lumtur tani, Albushja që po luan me këtë kamionin e Adrielit. Alba, a zemër. Hello, hello! Kanë kaluar 2 ditë që kur kemi bërë vaksinën dhe nuk munda të filmoj ato 2 ditët pas vaksinës sepse Ridi ishte shumë pa qef, jo pak dhe nuk e dim tani, dhe më thëmë besoj se është nga vaksina, efekt anësor me ndonim se ndoshtë ashtë tjesh ishim ftohur. Nga jo që ditën tjetër pas i bën vaksinës në rath par, se ishte doza e parë, krahu, na dhimte, nuk e grinim dot, por personi infermjere besu se ishte ajo që na bëri vaksinën, na kishte thënë që ditën tjetër mund të kemi dhimbje krahu. Vous avez peut-être un petit peu mal au bras de main? A shumë dodi. Pasaj efektet anësore, unë në fillim mendoj se thjesht ishim ftohur dhe doli që shumë nga ju që kishim bërë vaksinën i keni pas këto simptoma. Çfarë simptomash kemi pas pas dozës parë të vaksinës? Unë personalisht kam pas ndimje koke, marrje mendsh, biles akoma e kam tani, siklet në stomak, shumë siklet në stomak, pak si ethe,
dhe si vinje muskuish, por jo temperaturë. Ndërsa Aridi, stomakun ka patur të vjella. Ishte shumë keq. Unë tani nuk më merrte mendja që do kisha ndonjë efekt anësor. Nga ajo që vllai im e bëri vaksinën, edhe ai nuk pati asnjë efekt, si dozën e parë, si dozën e dytë. Prindrit e mi e kanë bërë që në maj më duket, e bën në fillim, dhe ata nuk patën asnjë simptom, asnjë efekt anësor pas vaksinës direkt, as me dozën e parë, as me dozën e dytë. Dhe prindërit gjithashtu. Kryshe pse na gjeti neve? Kishe disa nga ju që më thatë që te doza e parë kishit simptoma gripi, paka shumë si që kemi ne, dhe sa te doza e dytë kishin dhe temperaturë, nuk ngrihen dot nga krevati për disa ditë. Ishin shumë keq derisa kaloi. Kështu që tani e kam marr pak me frikë të dozën e dytë, si do jetë. Tani kalojmë në një temë tjetër, boll fare për vaksinën se më është përmendje vetëm vaksina. Kam shtyr flokët sepse nesër kam një intervistë. Intervista e parë. Është intervista e parë dhe sinqerisht nuk më merrte mendja kur, po vërtet që të bëja intervistë televizor. Asnjëherë biles kur më kontaktuan për intervistën, i thash deritit isha në mendyshje, si thotë, që të pranoja apo jo. Sepse se di nga që nuk e imaginoja kur edhe se si më duke. Bires dhe tani që akoma se kam kaluar jam pak si këshu. Emocionet e këni parasysh. Por për fat të okay, keq që Ridi nuk do jetë, sepse është në punë, ajo do jepet në mëngjes, besoj se vlogun do e shihni pasi të jetë bërë intervistës, sepse nuk e vë dot në kohë. Kështu që do ju alë linkun e intervistës kur të jepet, do e keni poshtë e përshkrimi. Dhe do doja të ishte dhe Ridi në fakt aty me mua, që të hiqja pak atë sikletin dhe në qofë se ngatrohem me fjalet shqip që nuk i gjej dot të ishe ti aty, do më thënë. Ja, e po kur intervista bëhet në të gjithë, njerëzit punojnë. Kur është qarë? E, në orë nënte, rreth orës nënte gjysë, këshu. Së ndimoj do të potishte vazdite, po. E, se si më duket, por gjithsesi i thash mamit të vinte, sepse do jem vetëm me dy fëmijët dhe Adrieli jam e sigur që do të preki laptopin, ta mbylli, se do jetë në lidhje me Skype, normalisht sepse nuk shkoj do të në Shqipëri tani kështu. Prandaj i thash mamit të vinte që të mbante pak fëmijët. Ups. Ja, shikon çfarë bën nga emocionet e atë telekomandë. I thash mamë të vindet që të mbanë të më shumë Adrieli, se Alba mund të mbaj vetë në krahë. Të dali dhe Alba në televizion, kështu që në ndiqni, shikoje një intervistën. Dhe ne do shemi nesër. Mirë më ngjesi, jemi dita tjetër. Si që shihni, kam bërë make-upin, sepse për pak Adrieli që po dhëtë shiko video. Sepse për pak minuta do bëj intervistën. Qëfar të shqipëzëm? Do kukla. Tani do ishë atëri do kukla, por ne kam vërë pazë. Ne kam vërë pazë, a atëri ma kërkon me zë. Pas intervistës o zemër. Mami ka ardhur, është duke mbajtur album për momentin, dhe po presim. Është vetëm kanali im, aty i dalin dhe fëmijë, dele dhe buri, është familja jonë. Është familja, dhe bebushit jetë. Sa mbarova intervistën, tani jam duke bërë drekën. Shumë emocione. Si që ishë nuk e kam në ide se që kam folë aty, që kam gatruar. Nga emocionet, pak fëmijët, kishe edhe pak shkëputje me lidhjen. Se di, nuk po gjeja do të ato fjalet e duhura, ngecja ndo njëherë. Nisi me ndoni se shkoj. Mami ka që dola mirë, që isha vetë vetja, e busqeshur si gjithmonë. Se di kam akoma ato emision. Shake it off! Shake it off!
Kjo do ta kisha bërë para se të bëja intervistën, jo tani. Tani iku intervista e Emiona. Ça bëm shu? Na doli dhe Alba në televizion. Dole në televizion e zeme. Dole në televizion. Ua, qa shikimi. Ndoshta po të dia dhe pyetjet më përpara, mund të isha më e përgatitur sepse nuk i dia pyetjet. Thjesht më than ditën që do bëhej live-i edhe që do flisim në Skype, por nuk dia gjë tjetër çfarë pyetjesh do bëheshin, asgjë, kështu që ndoshta mund të isha më e përgatitur nga ana që ndonjëherë mezi i gjej fjalët në shqip. Por kaq. Atëherë jemi dita tjetër edhe sapo erdi posta. Ose më sakt të them që Ridi vajtimoj të posta, sepse nuk i kishin rënë ziles dje dhe vun letër gjas me nuk ishin shpi kur unë isha në shtëpi. Kështu që Ridi vajti sot i mari. Ishin në një qesk, e hapa, sepse me ndrej se ishin një porosi tjetër, po pas e ku pash këto, e kuptova. Këto dyja... Adrilju shumë e emocionuar sa që do t'i hapi vetë. Këto i kemi dhurat nga Claudia. Claudia, shumë faleminderit. Faleminderit pa fund dhe tani do shikojmë çka ka sjell Claudia. Ok, hajde. Hape këtu, këtu zemër. Hape. Atë. Ja, hashtu. Qa pashtu? Hape. Bravo, shiko u hap. Tani Claudia nuk më kishte thënë, unë prisja vetëm një kostum Halloweeni për Albën, por me sa duket pas ka marrë edhe një... Ka hapën këtë. Edhe për Adrielin një kostum. Sa bukur, me koala më besoj? Më duket, po, se shgrisi koala. Që bica më brapa. Sa bukra, Adriel, shiko kostumi jo, zemër. Shiko e kam anin të kostumi Halloweenit. Shiko, zemër, sa kostumi bukur. Wow! Shumë i bukur, ta gëzosh o zemër. Ja, dhe kostumi për Albën. O, sa bukur. Ua, sa i bukur, shikoni. Shikoni. Ua, prit zemër. Të janë. Se s'po përë asë Adrieli. Ky është fundi vogël, që do vendoset si për kësaj. Ta hap këtë, ta shohim. Ua, sa bukur. Ja, si quen këtë në Shqip? Lakuriqinatë, ja? Kështë që Alba do jetë lakuriqinatës. Me zi për presja vendos këtë, edhe Adrielit provoj këto. Njëherë do i lajme, e pasë do i vëshëm. Shumë të bukra. Kështu që edhe njëherë të falenderoj pa fund Claudia. Në qovë se nuk e njihni, do ju lë linkun e YouTube-it të saj poshtë, sepse gjithashtu dhe ajo ka kanalin e saj në YouTube, ku bëm video vlog bashk me fëmijët të saj të mrekullueshëm, Calvin dhe Octavia. Ju puthim fort dhe ju përqafim fort nga largë. Unë këtu për mbjell video, një falenderoj që nga pat, mos harën të për një like dhe subscribe, nëse bashku do shihemi në video në radhës, dhe jetë e kujdesim për vetën dhe kalofshit mirë. Paqim!